Holanda zgjodhi që të mos pozicionohet qartë dhe të tërhiqet nga joja për Shqipërinë si dhe ndarja me Maqedoninë për hapjen e negociatave. Ndaj vendimarrja tashmë është në dorën e dy shteteve të rëndësishme të BE-s, Gjermanisë dhe Francës. Berlini ka thënë po me kushte, ndërsa Parisi ende nuk është shprehur. Të dyja vendet janë që Tirana dhe Shkupi të mos ndahen, por integrimi të bëhet në mënyra të ndryshme dhe duket se vendimarrja do të jetë e tyre në samitin e liderëve. E ndjekim. Holanda ka frenuar dhe nuk ka dhënë një opinion përfundimtar për hapjen e negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë në BE. Debati për zgjerimin në Komisionin për Bashkimin Evropian të Parlamentit Holandez, i nisur të martën, u la i hapur për të vazhduar me kryeministrin Mark Rutte më 15 tetor në interpelancën rutinë para samitit të liderëve më 17 dhe 18 tetor. Ministri i jashtëm Stef Blok sidoqoftë tha para ligjvënësve se Franca nuk ka marrë ende një vendim dhe la të hapur mundësinë e njësimit me pozicionin e Bundestagut gjerman për Shqipërinë, duke thënë se do të diskutohet dhe me vende të tjera, duke bërë kështu një hap para drejt një zgjidhje për të mos bllokuar Shqipërinë nëse Holanda do të mbetet e vetme. Holanda kërkonte deri më tani që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të trajtoheshin të ndara dhe Tirana të bënte akoma më shumë punë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Por tani duket se vendimin final do ta marrë vetëm kur të shohë voton e Francës në mbledhjen e Këshillit Ministrave të BE-s. Dhe përballë një Hollande ende të rezervuar, kemi Francën e pavendosur dhe Gjermaninë që e ka thënë tashmë punën e saj për Shqipërinë pavarësisht se me kushte. Nëse ministrat nuk do të bien dakord më 15 tetor, debati zhvendoset në samitin e liderëve. E këtu sipas ekspertëve shumë çka do të jetë në dorën e kancelares gjermane Angela Merkel, e cila do të mund të ndikojë tek presidenti francez Emmanuel Macron e ta bëjë atë të thotë po në ti. Kjo bën që betejë për negociata të zhvillohet mes Berlinit dhe Parisit. Të dyja vendet si Gjermania dhe Franca janë që të mos ndahet Shqipëria nga Maqedonia, por integrimi të bëhet në mënyra të ndryshme. Nëse Franca thot po, edhe Holanda do të ndjek shembullin e saj, pasi vendimi nuk është vetëm mes Hollandës dhe Gjermanisë, por mes 28 vendeve anëtare. Duke konsideruar koalicionin e brisht qeveritar në Hollandë për shkak të humbjes së mazhorancës parlamentare dhe kujdesin që duhet të bëjë qeveria për shkak të opozitës populiste, qëndrimi i blok të martën pati një lëvizje drejt një zgjedhjeje për të mos bllokuar Shqipërinë. Holanda nuk do të përfaqësohet me ministrin e jashtëm në takimin e 15 tetorit, por me ambasadorin e saj pasi blok do të jetë për vizitë në Indi. Ditët në vijim deri në samitin e liderëve do të jenë vendimtare. Pse jo? Ndoshta mund të dalë edhe një formulë re për integrimin e të gjitha vendeve të Ballkanit. Qëndrimi i Holandës në lidhje me negociatat solli debate në seancën e parlamentit, ndërkohë kryeministri Rama, duke folur për reformën në drejtësi, tha se do të ketë ligj special për ata gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar që i shpëtojnë vettingut. Ky ligj, sipas Ramës, do të jetë edhe për të fortët. Skepticizmi i Hollandës nuk shqetëson as pak kryeministrin Edi Rama, edhe pse na ndan një javë nga vendimi për negociatat. Kushdo që dëshiron të kuptojë, ka mundur të kuptojë se të gjitha fjalimet e bëra në parlament i janë drejtuar elektoratit të atij vendi. Edhe pse përballë kishte opozitën e re, merakun e kishte me ato jashtë parlamentit, të cilën e fajsoi përcjelljen përcaktuese në dallimin që kanë disa nga vendet e Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Dogji mandatet bojkotoi zgjedhjet vetëm me një qëllim, për të minuar pikërisht çeljen e negociatave. Por luftë nuk i shpalli opozitës jashtëparlamentare, por gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, ndaj të cilëve lajmëroi një nismë të re. Prokuror dhe gjykatës që e dinë që vettingun nuk e kalojnë dot, dhe që kanë nxjerrë dhe një tok fjalësh kap çat kapësh. Shpallja në kërkim e KÇK-s është objektivi që duhet kemi ne si parlament, një orë më parë. Ndihmën e parlamentarëve për miratimin e një ligji special pavonesa kërkoi jo vetëm për njerëzit e drejtësisë, por edhe për të ashtu quajturit të fortë. Janë me precedent kriminal, që janë të përfshirë në aktivitet me krimin organizuar, që bëjnë të fortin, jo për të zgjedhur, por për të zgjedhur çfarë duan ata, duhet të jenë imperativa të këtij parlamenti. O sot, o kur. Demokratët të cilët e ndoqën nga selia blu replikuan me kryeministrin nga foltorja e tyre për përbetimet e tij për drejtësinë. Hajdutët e votave ishin, janë dhe mbeten paprekshëm. Ata nuk hetohen e nuk ndërshkohen për një arsye fare thjeshtë. I shërbejnë pushtetit të korruptuar dhe të kriminalizuar të Edi Ramës. Kap çat kapësh tot. Atë po bën.
I dërguari i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet Kosovë-Serbi, ambasadori amerikan në Gjermani Richard Grenell, po qëndron në Prishtinë. Ai u takua me presidentin Thaçi dhe kreun e vetëvendosjes Albin Kurti, ndërsa do të bisedojë edhe me Vjosa Osmanin, nga të cilët SBA pret një përgjigje për taksën. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë në Prishtinë, Alberta Ashani, e cila ndodhet në ambasadën amerikane ku po zhvillohen takimet. Përshëndetje Alberta, çfarë ka biseduar ambasadori Grenell me presidentin Hashim Thaçi, ndërsa pak më parë përfundoi takimi me Albin Kurtin dhe pas pak pritet biseda me Vjosa Osmanin. Përshëndetje Monika, takimi i zhvilluar i përfaqësuesit Donald Trump për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell ka zgjatur afër një orë me presidentin e Kosovës zotrin Hashim Thaçi dhe zhvilluar pikërisht në presidencën e vendit. Ky takim është mbyllur pa ndonjë deklarim për media, e po ashtu është se gjatë ditës do të përcjellin një komunikat për shtyp në të cilën do të tregojnë më tepër detajet të bisedimeve, pra dihet që biseda do të jetë dialogu me Serbinë, taksa dhe dy zgjidhjet e vështira që senatorët në të kaluarën kur ishin në vizitë në Prishtinë dhe në Beograd i përmendën. Me gjithë këtë mbetet të shihet gjatë ditës se çfarë konkretisht është thënë edhe nga përfaqësuesit institucional të Kosovës. Menjëherë Grenell pas përfundimit me zotrin Thaçi ka ardhur në ambasadën amerikane, këtu ku ka zhvilluar një takim me kryetarin e lëvizjes vetëvendosjes, i cili tani po del të jetë kandidati për kryeministër më i votuar në zgjedhjet e 6 shtetorit, i cili po ashtu takim ka përfunduar, mirë po nuk kanë folur për media asnjë prej tyre. Siç duket tani është duke zhvilluar takimi me kandidatin më të dytë më të votuar, me zonjën Vjosa Osmani, po ashtu brenda ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Prishtinë. E nga ajo çfarë është thënë nga zyra e qeverisë, është thënë se një ora 16 kryeministri në detyrë zotri Ramush Haradinaj do ta pret në takim përfaqësuesin e zotrit Trump në ndërtesën e qeverisë, meqense pra e kemi ende kryeministër në detyrë. Siç po shihet, ata po kërkojnë një unifikim të qëndrimeve sa i përket dialogut me Serbinë, po ashtu edhe të taksës dhe marrëveshjes finale, jo vetëm me përfaqësuesit të cilët tashmë kanë fituar shumicën e votave në zgjedhjet e 6 shtetorit, mirë po edhe me përfaqësuesit e tanishëm institucional. Pra për të arritur një marrëveshje finale me Serbinë duhet të ketë një pajtueshmëri brenda përfaqësuesve të kuvendit të Kosovës, shoh pozitë apo opozitë, meqense është një çështje mjaft e djeshme dhe ata nuk dojnë që vendi të ketë trazira, si shpesh herë ne i kemi parë në të kaluarën e pikërisht nga partia e cila tani po pritet të jetë në pushtet nga lëvizja vetëvendosje. Mirë, Berta, unë të falenderoj, ti do ndjekësh hapasapi këto zhvillime për të na dhënë një situatë më të përfunduar në edicionet e ardhshme informative. Ishte Alberta Ashani, drejt për drejt nga Prishtina. Ambasadori amerikan në Gjermani, Richard Grenell, është emëruar si i dërguar i posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi, pasi mendohet si njeriu që mund të bindë Berlinin në idenë e përfolur për shkëmbim territoresh mes të dy vendeve. Këtë e deklaroi analisti amerikan Edward Joseph në prag të vizitës së Grenell në Prishtinë dhe Beograd. Analisti amerikan Edward Joseph thot se me emërimin e Richard Grenellit si të dërguar të posaçëm për dialogun Kosovë-Serbi, Shtëpia e Bardhë beson se mund ta bindë Gjermaninë që të mbështesë idem polemizuese të shkëmbimit të territoreve. Në një intervistë dhënë Radios Europa e Lirë, Joseph e sheh përfshirjen gjithmonë më të intensifikuar të Shteteve të Bashkuara në dialogun Prishtinë-Beograd edhe si pozitive, por edhe si shqetësuese. Pozitive sepse është gjë e mirë që një administratë amerikane tregon interesim intensiv në Ballkan, thot ai. Janë bërë disa vite që Shtetet e Bashkuara e kanë distancuar veten nga rajoni dhe e kanë larguar atë nga prioritetet e tyre. Por dialogu kërkon angazhim të nivelit të lartë në mënyrë që dhe Kosova edhe Serbia të bëjmë përparime, vazhdon ai. Në të njëjtën kohë është e çuditshme dhe shqetësuese përse ambasadori Grenell u emërua në pozitën e të dërguarit për dialogun Kosovë-Serbi, kur Matthew Palmer ishte zgjedhur në pozitën e të dërguarit të posaçëm për Ballkanin, shton Joseph. Sipas analistit është e pazakontë që ka dy të dërguar, sidomos kur njëri sapo e kishte marrë emërimin. Është e mundur që Shtëpia e Bardhë vazhdon të jetë angazhuar në Ballkan dhe beson se Grenell është personi që mund të bindë Gjermaninë, por në pikpamjet e udhëheqësve të rëndësishëm në rajon, shkëmbimi i territoreve do të ishte i rrezikshëm dhe destabilizues, shprehet Joseph. Lidhja demokratike e Kosovës i thot po Albinu Kurtit, një ditë para takimit ku do të diskutojnë detajet për qeverinë e re. Vjosa Osmani thot se koalicioni i ardhshëm do të jetë mes vetëvendosjes dhe LDK-s, dhe se sipas saj nuk ka asnjë alternativë tjetër. Vjosa Osmani konfirmoi me anë të një statusi në Facebook atë që shumë kush po priste të dëgjonte.
Kandidatja për kryeministre nga radhat e Lidhjes Demokratike të Kosovës tha se do të ketë koalicion mes lëvizjes Vetvendosje dhe LDK-s. Nëse kjo realizohet, atëherë do të shmangej dhe skenari i mundshëm i zgjedhjeve të reja, të cilat Albin Kurti i kishte përmendur si mundësi në rast se nuk arrihej kompromisi me LDK-n. Pa e përmendur fitoren e kreut të Vetvendosjes, Osmani tha se qytetarët e Kosovës votuan për ndryshim. Në postim, ajo theksoi se së bashku me ekipin e saj e ka ngritur LDK-n në një rezultat të cilin nuk e kishte arritur që prej vitit 2004. Por na mbetet ende shumë punë për të bërë edhe mjaft sfida për të kaluar. Qytetarët përcaktuan qeverinë e re, e cila duhet të përbëhet nga ajo që ishte deri dje opozita e këtij vendi. Për mua nuk ka asnjë alternativë tjetër. Koalicioni LDK Vetvendosje ka shumë sfida para vetes, por duhet ketë vetëm një interes, atë të qytetarëve të Kosovës. Unë do të punoj dhe do të shërbej vendit tim pavarësisht se ku jam, ka shkruar Osmani. Zgjedhjet e parakohshme parlamentare të së dielës në Kosovë prodhuan një ndryshim në skenën e saj politike, ndërsa sfida e parë që e pret qeverinë e re është dialogu me Serbinë, të cilin po e kërkon me ngulm faktorin ndërkombëtar dhe sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rezultati i zgjedhjeve të Kosovës është pritur pozitivisht edhe nga komentatorët e gazetave gjermane. Për të mësuar mohollësisht për reagimet gjermane, jemi lidhur me korrespondenten e Deutsche Welles në Berlin, Anila Shuka. Anila, përshëndetje, si e priti Gjermania zgjedhjen e Albin Kurtit? Përshëndetje Monika, si ishte edhe ti, komentatorët në gazetat gjermane e kanë pritur pozitivisht dhe me shpresa të mëdha. Ata vlerësojnë faktin që Albin Kurti do të vijë në pushtet me premtimin për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar. Keno Versek shkruan në Der Spiegel se fitorja Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit është i kthesë epokale dhe parashikon se edhe për sa i përket marrëdhënieve me serbët, do të ketë një frymë të re. Në të përditshmen Taget Zeitung, korrespondenti i kësaj gazete në Ballkan, Erich Radfelder, e quan një kthesë historike dhe shtron dhe pyetjen se si do të merren vesh dy partitë fituese, që në fakt përfaqësojnë ideologji diametralisht të kundërta. Shefja e seksionit shqip të Deutsche Welles, Vilma Filaj Ballvora, në komentin e saj mendon se politikanët e kanë potencialin për të bërë kompromiset e nevojshme që i duhen Kosovës, Monika. Anila, si Vetvendosja, ashtu dhe LDK-ja kanë si parti si motra dy partitë qeverisë. A priten marrëdhënie më të mira bilaterale mes Kosovës dhe Gjermanisë? Po Monika, fakti që dy partitë kanë edhe një lidhje tjetër, një linjë tjetër komunikimi pra mes partive si motra me qeverinë gjermane është sigurisht pozitiv. Siç mësoi Deutsche Welle nga qarqe qeveritare në Berlin, edhe brenda qeverisë gjermane ndjenjat janë deri tani të përziera. Disa e mirëpresin faktin që epoka e komandantëve të UÇK-s ndoshta përfundoi, presin një fillim të ri jo vetëm në Kosovë, por dhe në rajon. Të tjerë nuk shohin ndonjë ndryshim domethënës në natyrën e Albin Kurtit dhe janë pak të friksuar që tendenca ose të shqetësuar që tendencat panshqiptare do të rriten, ndërsa në të njëjtën kohë tarifat doganore ndaj Serbisë do të vazhdojnë të jenë në fuqi. Një zyrtar i lartë i qeverisë gjermane i tha Deutsche Welles pak para emisionit se tani është e rëndësishme që LDK-ja të negociojë mirë për të parandaluar ndonjë dëm të mundshëm në politikën e jashtme dhe në marrëdhëniet me Francën dhe Gjermaninë, Monika. Qartë, ndërkohë kemi mësuar se Washingtoni sinjalizoi interesim të ri për dialogun Serbi-Kosovë, duke emëruar ambasadorin amerikan në Berlin, Richard Grenell, si të ngarkuar të posaçëm për dialogun, i cili sot po qëndron në Prishtinë. Si është pritur ky emërim në Berlin? Po Monika, Grenell në fakt konsiderohet si një diplomat i vështirë dhe Berlini e ka kaluar deri diku në heshtje, sepse ai në Gjermani është pak si izoluar, shumë shpesh ka ndërhyrë në mënyrë jo diplomatike në politikat evropiane, por megjithatë mund të thuhet se Grenell tani ka një afërsi gjeografike me kancelaren Merkel, pra zyra e tij është vetëm disa hapa larg zyrës së kancelares dhe ndoshta shpresojmë që ky njeri që është i besuar i presidentit Trump, do të arrijë të krijojë një lidhje direkte mes Berlinit dhe Washingtonit, sa i përket dialogut Serbi-Kosovë, që për Gjermaninë mbetet tejet i rëndësishëm. Anila Shuka, të falenderoj. Ishte korrespondentja e Deutsche Welles nga Berlini për Top Channel. Ky është Top Channel. Dalin rezultatet e analizave të Drejtorisë së Shëndetit Publik pas helmimit të rreth 60 nxënësve të shkollës në Postrip të Shkodrës. Detajet do të na i sjell gazetari ynë në Shkodër, Klodian Zhivani. Klodian, përshëndetje, cila është përgjigje e analizave nga se erdhi helmimi i nxënësve të Postripës?
Përshëndetje, 5 ditë pasi rreth 60 nxënës të shkollës së mesme të bashkuar në fshatin Postrip të Shkodrës ushtruan në Spitalin Rajonal të Shkodrës me simptoma helmimi. Drejtoria e Shëndetit Publik ka publikuar edhe rezultatet e analizave të para. Nga 20 mostra të analizuara, në 16 prej tyre ka rezultuar të ketë prani të bakterit të salmonellës, duke përcaktuar pra edhe shkakun e shtrimit të tyre. Ndërkohë, specialistët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit kanë treguar një tjetër detaj, se analizat e para janë bërë në trupat e fëmijëve, ndërkohë për të përcaktuar shkakun se nga ka ardhur bakteri salmonellës nga ushqimet apo nga uji, do të jenë analizat e dyta, ato më të detajuarat për të përcaktuar edhe shkakun. Pra ndërkohë kujtojmë se vetëm 5 ditë më parë, pra ditën kur ndodhi edhe kjo ngjarje, specialistët e Drejtorisë së Shëndetit Publik hezituan dhe në një farë mënyrë nuk e pranuan faktin se shhelmimi mund të jetë bërë nga uji, për shkak se i njëjti uji që furnizon shkollën, furnizon të gjithë fshatin, dhe nëse uji do të kishte prani të salmonellës, atëherë do të kishin për masa më të mëdha, pra do të ishte infektuar i gjithë fshati. Kujtojmë se akuzat e fëmijëve, por edhe të prindërve shkojnë për një fast food, i cili ishte vetëm pak metër larg shkollës së mesme të bashkuar, pra të Posripës. Qartë, Klodian Zhvanit, falenderoj për këto informacione. Do të eci më tej. Bashkia e Tiranës u përplas sot me PD-n dhe LSI në lidhje me çështjen e kopshtit botanik. Opozita akuzon kryebashkiakun dhe qeverin për betonizim të qytetit, ndërsa Veliaj garanton se do ta kthejë në hapësirë për studentët dhe studiuesit. Vendimi që hapësira e kopshtit botanik të kalojë në pronësi të Bashkisë së Tiranës ka përfshirë në debate akuza e kundër akuza të gjithë politikën. Një nga hapësirat më të bukura në Tiranë, ndërkohë që sot është kryer në një landfill plerash në mes të Tiranës. Qartazi, Universiteti i Tiranës, si dhe shumë punë të tjera, është komplet i pafta menaxhor. Ju jeni student sot, e kishte që kur kërkuan pavarësinë kartën studentore Universitetit të Tiranës. Ky mënyrë i famshëm i tenderave të rojeve. Pse nuk e bëri? PD dhe LSI janë bërë bashkë nga njëra anë duke argumentuar se kjo hapësirë është pronë e Universitetit të Tiranës, e nga ana tjetër duke akuzuar të majtën qeverisëse për betonizim të qytetit. Vetmja pasuri që i ka ngelur Fakulteti i Shkencave të Natyrës të betonizohet siç po betonizohet çdo gjë në Tiranë. Në fakt ne këtu kemi studiuar shumë bimë të rralla, kemi studiuar shumë insekte dhe specie të tjera, por në fakt një specie nuk e kemi studiuar, të cilën duhet ta studiojmë, specien e rilindjes, e cila po pushton çdo ditë dhe më shumë edhe të ardhmen e shqiptarëve. Ky vendim është vjedhja më e madhe që i bëhet sot universitetit dhe ai është në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit të lartë. Por Velia i kthehet pas në kohë, duke kujtuar vitin 2011 kur qeveriste e djathta dhe në hapësirën e kopshtit botanik kaloi autostradën. Kjo Partia Demokratike që doli sot, kjo i futi asfaltin dhe betonin mes për mes kopshtit botanik. Sot thonë të ruajnë kopshtin botanik. Në fakt, VKM-ja kryeministit Rama, e qeverisë tonë, hipoteka Bashkisë Tiranës garanton këtë ruajtje. Se qartazi këta se ruanin dot. Dhe Partia Demokratike që reagoi sot ishte e vetmja që i ka vjedhur një cop kopshtit botanik. Velia i siguroi se me investimet dhe vëmendjen që do të ketë Bashkia e Tiranës, kopshti botanik do të kthehet në një hapësirë model studimore dhe shkencore për studentët dhe studiuesit. Bizneset që shkaktojnë ndotje akustike mjedisore në kryeqytet nuk do të kenë më monitorues. Ministri i Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosi thotë se do të tërheqë lejet mjedisore të tipit C, që i jep Agjencia Kombëtare e Mjedisit në varësi të kësaj ministrie. Blendi Klosi, kreu i Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit, ka vendosur të tkurrë numrin e bizneseve që deri dje pajiseshin me leje mjedisore të tipit C dhe monitoroheshin nga lupa e inspektorëve të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Furrat e bukës, depët farmaceutike, lavazhet apo dhe mobilierit, tashme nuk do të kenë më nevojë të pajisen me leje mjedisore të tipit C, edhe pse aktivitetet të tilla shkaktojnë ndotje akustike. Që numri kaq shumë i madh i lejeve të tipit C është kthyer edhe në një manjet edhe për strukturat tona monitoruese dhe kontrolluese, të cilat e kanë shumë të tjerë shkojnë gjymojnë lejen e një lokali që bën muzikë dhe të harrojnë të merren me ndotësit e vërtet. Për arsye edhe të mos profesionalizmit të strukturave tona. Sipas ministrit Klosi, heqja e lejeve mjedisore të tipit C do të jetë shpëtim për mijëra biznese. Ne kemi shpallur tashmë nismën tonë për sa i përket heqjes përfundimtare të lejes tipit C, edhe reduktimit të jo pak, po rreth 53 grupimesh biznesi, të cilat nuk kanë se të kenë më fare leje mjedisore. Është një reformë e thellë, shpëtojnë 6200 biznese nga kjo raport i vështirë me shtetin.
Top Channel një ditë më parë tregoi se si pikat e skrapit ndodhen në qendër të Tiranës. Ministri Klosi e pranoi që prezenca e metaleve të vjetra është një gangren 30 vjeçare dhe se do kohë të luftohet. Kush është kriteri që i largon ata nga qytet? Për këtë kemi bërë një vendim të Këshillit Ministra, që e ka bërë Ministria e Mjedisit vetëm para pak muajsh, dhe thotë që po t'jetë zonë e banuar. Është vetë kriteri që e përjashton. Krasta e cilësuar si mushkëria e Elbasanit po shkon drejt të shkatrimit. Zjarret e qëllimshme po djegin masivin pujor dhe asnjë autor nuk kapet, ndjekim Bruna Korçukun. I cilësuar si një nga qytetet me ndotjen më të lartë në Shqipëri, Elbasani vuan për ajrin e pastër dhe për gjelbërimin. Zona më afërt e pyllëzuar është Kodër Krasta në lindje, e cila njihet si mushkëria e këtij qyteti, ndërsa në perëndim industria bën punën e saj. Por duket se vit pas viti Krasta po shkon drejt shkatërimit të plot. 2 herë Krasta është djegur qëllimisht, në vitin 2017 dhe në vitin 2019. Në të dyja rastet zjarri ishte i qëllimshëm, por në të dyja rastet policia ende nuk ka identifikuar asnjë autor. Në të dy rastet mendojmë dhe është e faktuar thuajse zjarri ka qenë nga faktor njerëzor, jo nga faktor natyral. Është shumë e domosdoshme që autorët e këtyre masakrave mjedisore të vihen para përgjegjësisë penale. Pylli artificial i Krasës u krijua aty rreth viteve 60 për t'i dhënë oksigjen qytetit industrial. Janë 161 hektar pyll me pisha të cilat po shkatrohen qëllimisht dhe në rast se asnjë autor nuk vihet para drejtësisë, shumë shpejt kjo zonë e gjelbër e qytetit, parku më i madh i Elbasanit, nuk do të ekzistojë më. Ndërkohë në Klos po thahet një masiv i tërë pyjor. Specialistët thonë se shkak është sëmundja e procesionares. Masivi pyjor me pisha nga qafa e Buallit e deri në fshatin Klos Katund ka nisur të thahet. Shumë prej pishave janë tharë plotësisht duke shkaktuar një dëm të madh ekonomik. Sipas specialistëve të pyjeve, shkak kryesor për këtë mbetet sëmundja e procesionares së pishës. Edhe pse një pjesë e këtij masivi është trajtuar 3 vjet më parë, situata vijon të mbetet problematike. Përgjegjësi sektorit të pyjeve në Bashkinë e Klosit, Roland Selami, tha se fillimisht specialistët do të vërtetojnë shkakun e vërtet të tharjes e më pas do të veprohet për zgjidhjen e problemit. Ne jemi ndjeni të asaj situate, duke qenë që ne njohim shumë faktorë që ndikojnë në trurët e pishës, duke filluar që nga tenja procesionare e pishës. Tani po shfaq një problem më serioz që ka filluar procesi i tharjes plot pishës që fillon nga pjesa e degëve të poshtme dhe arrin deri në majt kurorës. Procesionaria është ndër problemet më të mëdha me të cilat po përballen masivet pyjore me pishë të zezë. Në një takim me sipërmarrës dhe qytetar, presidenti i Eurosig dhe kryetari i Dhomës së Tregtisë e vunë theksin tek ndërgjegjësimi për të siguruar të gjitha investimet, pasi qeveria e ka të pamundur që të dëmshpërblejë dëmet që shkaktohen nga katastrofat natyrore, siç ishte rasti i tërmetit të fundit. Presidenti i Eurosig Group, Kadri Morinaj dhe kryetari i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë, Nikolin Jaka, kanë zhvilluar një takim duke vënë theksin në ndërgjegjësimin e sipërmarrësve dhe qytetarëve për rëndësinë e sigurimit të bizneseve dhe banesave të tyre. Ata u bëjnë thirrje të gjithë shqiptarëve të kthejnë syt nga industria e sigurimeve dhe të sigurojnë gjithë investimet e jetës së tyre, pasi qeveria e ka të pamundur të përballojë të gjitha dëmtimet e shkaktuara nga katastrofat natyrore, si në rastin e tërmetit e 21 shtatorit 2019. Të gjitha bizneset e siguruara kanë marrë një përgjigje të menjëhershme nga kompanitë e sigurimit, të cilat kanë dërguar grupet e ekspertëve për të verifikuar dëmet e shkaktuara dhe kanë shqyrtuar rastet në një kohë rekord. Rreth 100 prona të dëmtuara janë shqyrtuar dhe rreth 70 prej tyre janë dëmshpërblyer brenda një jave nga grupi Eurosig Insig. Stafi i kompanisë ishte pranë tyre, vetë kuptohet, jo vetëm mendimin financiar, por edhe me një ndjesë solidariteti ndaj tyre njerëzve që u preken. Rasti i tërmetit në Shqipëri që ndodhi në datë 21 shtator, me të vërtetë ishte një ngjarje të cilët duhet na ndërgjegjësoj çdo ditë e më tepër që duhet siguruar prona, duhet siguruar biznesi, duhet siguruar aktiviteti që zhvillon, pse jo, duhet siguruar që është aja edhe përgjegjësisë ndaj palëve të treta. Zoti Morina i theksoi rëndësinë e një projekt ligji për sigurimin e detyrueshëm të pronës nga ana e qeverisë.
pasi vendi ynë është mjaft i ekspozuar nga katastrofat natyrore dhe jo vetëm, përpos zjarreve, tërmeteve dhe përmbytjeve, ju mund të siguroheni edhe nga aktet dashakeqëse. Ankaraja është gati dhe do të nisë një sulm ndaj kurdëve në Siri. Një nga njerëzit e afërt të presidentit Erdogan tha se ndërhyrja do të jetë e shpejtë. Turqia ka shtuar numrin e forcave të saj në kufirin sirian para një ndërhyrjeje të paralajmëruar prej kohësh që do të ketë në shënjestër forcat e udhëhequra nga kurdët, aleate të Shteteve të Bashkuara. Trupa do të hyjnë në Siri së shpejti, tha një ndihmës i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Turqia do të krijojë një zonë të sigurt pa milici kurde, që po ashtu do të presë edhe 3.6 milionë refugjatët sirianë në Turqi. Donald Trump ka tërhequr trupat amerikane në zonë, në një vendim të polemizuar që është dënuar gjerësisht në SBA dhe jashtë saj. Ai sidoqoftë mbrojti vendimin e tij të martën, duke thënë se kurdët nuk janë braktisur, e duke i quajtur ata special. Kurdët ishin aleat kyç të Shteteve të Bashkuara në mundjen e grupit xhihadist Shteti Islamik në Siri, por Turqia i konsideron milicit kurde që dominojnë forcat demokratike siriane si grup terrorist. Tërheqja e SBA-s konsiderohet gjerësisht se ka hapur rrugën tani për një ofensiv turke. Autokolona me mjete ushtarake dhe tanke janë parë të drejtohen qytetit kufitar turk Akçakale mbrëmjen e të martës. Pamjet e autobusëve me personel ushtarak u shpërndan madje nga agjencia shtetërore e lajmeve Anadolia. Turqia planifikon të krijojë një zonë të sigurt 32 km të thellë dhe 480 km të gjatë në anën siriane të kufirit. Italia është një nga vendet që ka numrin më të madh të deputetëve. Nisma për të shkurtuar gati 300 ligjvënës pritet që të sjellë 300.000 euro kursime në ditë. Politikanët italian kanë mbështetur një rishikim radikal të parlamentit të vendit që do të bëjë që të paktën 1/3 atyre të humbasin vendin. Reforma e shumë pritur e miratuar me shumicë të dukshme në dhomën e ulët të parlamentit do të bëjë që numri i ligjvënësve të reduktohet me 1/3 nga 945 në 600. Italia ka numrin e dytë më të madh të ligjvënësve në Europë pas Britanisë së Madhe, me 630 zgjedhur në dhomën e ulët dhe 315 në Senat. Reforma pritet të zbatohet pas zgjedhjeve të ardhshme të parashikuara për në vitin 2023, edhe pse ka ende disa paqartësi për të çeshuar, përfshirë dhe një referendum të mundshëm. Reduktimi ishte një propozim i lëvizjes anti-establishment, pesyjet që në gusht bëri koalicion me demokratët e qendrës së majt. Për të parën herë ne shohim që ligjvënësit reduktojnë kariket e tyre, tha lideri i lëvizjes pesyjet Luigi Di Maio. Kryeministri i Italisë Giuseppe Conte përshëndeti vendimin duke e quajtur një ngjarje historike për Italinë, që nga lindja e saj pesyjet ka premtuar se do të luftojë shpenzimet e mëdha dhe thotë se reduktimi do të sjellë kursime në masën e rreth 300.000 eurove në ditë. Kritikët thonë se ky është një kursim i vogël në skemën e madhe të financave të Italisë. Borxhi total i vendit është në rreth 130% të prodhimit brendshëm bruto. Vetëm Greqia ka një borxh më të lartë se Italia mes 19 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që përdorin monedhën e përbashkët. Sidoqoftë, rezultati i votimit mund sfidohet ende në një referendum. Kombëtarja niset nesër në Turqi dhe dy prej lojtarëve të ekipit, Frederik Veseli dhe Lorenz Trashi, thonë se fitoria është me shumë rëndësi.